Paulin Preka, aktori madh I kinematografisë shqiptare, veçanërisht I humorit shkodran, është nderuar me titullin Nderi komunës Bushat. Ceremonia e dorëzimit të këtij titulli është organizuar në komunën e Bushatit me pjesëmarrjen e drejtuesve kryesor të saj. Me panelin e miqëve dhe të afërmve, kryetari I komunës I ka dorëzuar këtë titull, I cili jepet me motivacionin e lartë për kontributin e çmuar që e ka pasur në fushën e artit dhe të kulturës. Kryetari I komunës Bushat, Zefila, shprehur se me këtë titull Nderohet jo vetëm aktor I madh, por e gjithë komunën e Bushatit që ka në gjirin e saj një emër kaq të madh. Për mua, si kryetari I komunës së Bushatit, është një ndër, por është një privilegj që një artist të tillë, komuna e Bushatit, ka ndërin që t'i dorëzoj këtë titull, me qenë se Zoti Preka është dhe banor I komunës së Bushatit. Nga ana e tij, aktori Paulin Preka është shprehur I emocionuar për këtë titull, duke cilësuar atë si më të rëndësishmit për vetë faktin se ky titull Vjen nga banorët e ti. Unë jam I knaqën jeshtë zakonisht, që komuna Bushatit ma është bia e jetësime. Mund ma kishtë manë, kusht tjetër, më ka në manë tjerë, por këtu e gjithë të raja. Se si u farën me, se si u më keni kujtu, po që I faqen e farën. Paulin Preka u lindë në Shkodër, dhe numron 10 role në kinematografi, ku veçohet si ai brigadierit tek filmi Çifti I Lumtur, por edhe rolet e shumta në estradën e Shkodrës, të cilat ngjiten lart emrin e aktorit dhe humoristit Paulin Preka.